pastrimi. Me thonë drejten, ne po pastrojmë për ditë, jo vetëm sot, që kur kemi marrë bashkinë, ju e dini shumë mirë që i kemi dhënë prioritet pastrimit qytetit, por jo vetëm qytetit, por edhe njësive administrative. Mi po këtë investim që është bërë këtu, pedagja 456, që është edhe, si qëtonë dhe disa, që vinë nga Gjermania, edhe në Gjermani se gjerë këtë visë. Tani, nuk duhet të them që ne krasohet me Gjermani, se është krasim shumë i ma. Por ja, një gjë, vetëm një shembul, që për të reguar që ndërgjësimi qytetarve duhet të filloj që këtu, të pastrimi janë bërë. Kemi kokshin e plerave dhe ja ku janë hedhë plera. Pra, në vend se të hundë të kokshin e plerave, i hundin në tokë. Në këtë investim të ri që është bërë dhe presim dhe nga fundi mujt besoj që mbaron totalisht investim. Dhe po kështu të vazhdojmë edhe me lagjet tjera. Dhe për dit, është marrë një aksion kombëtar, jo vetëm në qytetin e Kuksit, jo vetëm në territorin e bashkisë Kuksit, por në gjithë territorin e Shqipërisë. Ka dalë një ligj i veçantë për pastrim dhe për mbetjet, për inertët, për vend depozitimet, se ku do të vendosim vlerën. Dhe në Kukës ka, nuk po them, 90% e qytetarëve janë ndërgjegjësuar dhe i falenderoj pa mas që na janë bashkuar aksionin pastrim. Ti je patriot, do të jesh ta mbash pastër ambientin. Dhe ne kemi dalë sot këtu për t'i thënë dhe i herë qytetarëve, mos i hudhni plerat në vende pa dhënë. Ka kokshin e plerave, ne po mendojmë dhe me ngritjen e task force që kemi ngritur për pastrimin, task force-a do zbatoj ligjin, që do të thotë gjobat dhe ndjekje penale. Është neni shumë në kodin penal parashikohet që për ndotje ambienti shkon dhe deri në burg. Por ne nuk duam që të çojmë njerëzit. Ne duam që njerëzit nëpërmjet jush, nëpërmjet medjave, nëpërmjet gjithë atyre që e duan ambientin pas, e duan vendin e vet. Jam patriot për ta mbajtur pasën që fëmijët rritin ashtu siç duhet rritin, me një pastërti shëmbëllore. Dhe realisht në përgjithësi qyteti Kuksi është i pasur, por vin disa persona dhe nuk e kuptojnë që këtu është bërë një investim për një qytet modern, me standarde dhe siç kemi falënderime shumë nga qytetarët kuksian që po rikthehen edhe lulishtet, edhe hapësirat e gjelbra pranë banorëve dhe qytetarëve. Dhe ju lutja shumë të gjithë atyre që janë pa përgjegjshëm, që e bëjnë këtë veprim si është bërë këtu, të ndërgjegjësohen sa së zhvon. Task Force-a është ngritur dje dhe do filloj operacionin jo vetëm në qytet, por në të gjithë njësitë administrative. Ne të gjithë njësitë administrative po krijojmë vende depozitimi të përkohshëm deri në krijimin e pikës fundore që është larg fjalës. Dhe pa diskutim që edhe njësitë administrative, sidomos ato turistike, por edhe të tjera, do të jenë shumë të pastra, sepse vinë pranvera si tani dhe natyrisht turistët do vinë dhe të vetë aksesojnë turizmin e teritorit të shqipës. Pra, kjo është thirrje që u bëjë qytetarëve, na bashkojnë në këtë aksion të madh pastrimi dhe realisht po të shikojsh drejtorinë e shërbimeve dhe pastrimit, vini pastrojnë tani, mas 2 orë, i hudhin një në kosh, po i hudhin në shesh, në asfalt, në pllakë, në trotuare, dhe kjo është e papranueshme. Shikoni këtë koshin këtu, shikoni edhe koshin tjetër atje, në mes qytetit është e papranueshme. Dhe ne nuk gatë tolerojmë këtë gjë, unë vetë, bashkë me stafin, bashkë me task force-in, bashkë me drejtorinë e pastrimit dhe gjelbrimit, do të jemi non-stop në terren dhe do ju lutja shumë gjithë mediave, lokale dhe kombëtare, që të papin personat që në fakt janë pak, por ato personat do të ndeshkohen për këtë papastërti dhe për këtë mospërgjegjësi qytetare për vlerat. I kemi krijuar gjitha kushtet dhe mundësitë që këta të depozitojnë vlerat aty ku duhet. Dhe një gjë për ato që nxjerrin inertë. Këto kokshet e plerave nuk janë për inertë. Këto kokshet e plerave janë për këto plera që i shikojmë këtu. Inertët do të shkojnë te vendi ku është caktuar dhe çdo qytetar që merr një autorizim për rikonstruksion të pjesëshëm të banesës këtyre. Edhe unë fakt ju kam dhënë pafund autorizime për shkak që ti rregullojmë banesë. Ashtu siç po e rregullojmë jashtë, ti rregullojmë edhe brenda. Por ata kanë detyrim ligjor që inertët që nxjerrin nga rikonstruksioni pjesëshëm i banesës nëpërmjet autorizimit, ti marrin me makinë dhe ti çojnë në vend depozitim. Kush do të kap me inertës të nxjerra në shesh, në trotuar, do të penalizohet kësh. Ne kemi bas një raporti që në ka dharë nga grupi i verifikimit gjithë territorit bashkisë, ku që janë 110 pika, vend depozitimet pa ligjshme. Inerte, plera,
apo edhe bizneset që prodhojnë shumë gjëra, natyrisht ne do i kemi fillu pastrim, do t'i pastrojmë dhe pastaj do ta mbajmë pastër ambientin dhe kush do të kapet. Duke hedhë inertet në ato vende që nuk janë lejuar, do të penalizohet me gjop fillimisht, pastaj do ndjeket penalisht. Nuk do ta tolerojmë. Ju bëj thirrje dhe qytetarëve, na mirë kuptoni, në fund funi këtë gjë do ja bëjmë për vete, për fëmijët dhe për gjithë qytetarët e bashkisë Shkupës. Faleminderit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.